Shkodra nuk po gjen qetësi. Na i mbajri u qelluar për vdekje ndërsa po konsumonte kafen e mëngjesit në një lokal në hyrje të Markates së Rusit. Ishte ora 7:20 minuta kur një automjet tip Benz ndaloi paralel me të dhe qelloi me breshëri plumbash që i morën jetën 68 vjeçarit dhe lanë të plagosur personin që po qëndronte me të, Astej Zeneli 58 vjeç, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën. 10 plumbat u zbrazën në vend ngjarje dhe më pas autorët u larguan duke djegur në zonën e livadheve mjetin që u përdor në krim. Taktikë kjo e përdorur pas çdo ngjarje të rënd të shënuar vitet e fundit në vend, pasi zjarri zhduk provat që mund të lihen në mjet. Prej vendit ku dogjen makinën, ekzekutorët humbën durmët. Në kryeqendrën e veriut zbarkuan forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe grupet e RNA-s, duke ushtruar kontrole në territor. Grupi i hetimor ndërkohë ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë në zonë dhe në rrugën që përshkuan vrasësit me makinë për të rënë në gjurmët e tyre. Policia dhe prokuroria e Shkodrës dokumentojnë kështu një tjetër ngjarje pa autor, duke jashtuar dosjeve të arkivuara prej tyre ndër vite.